Ditën e sotme dyshja Lunushi dhe Kiara të dyja janë e bere bashke dhe kanë vendosur të hapin të gjitha pakot e rrobave të ngjashme me njëra tjetrën përveç masës, asgjë mes kostumeve shumë ngjyrshe nuk ka ndryshim në këto ditë të ftohta dimri Kiara. Zgjedh të vishet komode me kostumet e trasha sportive, po ajo nuk ka menduar veten për veten, por edhe për Lunushin e vogël, e cila i ka shumë i qejf rrobat dhe shoppingun, ndërsa ato provojnë rrobat. Lunushi njëkohësisht edhe luan edhe vrapon me rrobat e veshura. Njësoj si mami Kiara, në disa momente Lunushi merr në dorë një dekoruese prej porcelani, nis ta hap dhe i kërkon mami Kiarës ta ndihmojë, ndërsa Kiara e përkedhel duke i folur fjalë të bukura. Kiara ju sugjeron shumë veshje të bukura për ketës tine, ajo këto ditë të bukura festash po mundohet të tregoj me shumë rreth veshjes, dhuratave, embelsirave dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me këto ditë të ftohta dimri, gjithashtu rrobat ajo i ka. Zgjedhur të plota fiks të stines, kujtojme se Kiara këto ditë ka pasur shumë angazhime veç me reklamat dhe me hapjet e dhuratave. Ne i urojmë t'i gëzojnë kostumet e reja, kështu i pafshim kaq të lumtura duke qenë gjithmonë pranë njëra tjetrës, ndërsa Luizi ka disa angazhime të mëdha me koncerte dhe po mundohet t'i mbaroj me qëllim që të jetë afër familjes këto ditë të bukura festash. Ne i urojmë festa të mbara, ju duam të gjithëve shikim të këndshëm në vijim. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i personazh.